Situata e pazakon nga breshëri ka shkaktuar dëmet e jashtëzakonshme në një singurizi, një gjë e tillë pohohet nga drejtori i bujqësisë në bashkinë Shkodër, Alban Sekja. Situata e mbrëmshme ka qenë shumë e pazakon një mbreshër që nuk mahet mend të kenë rënë këto zona, por që ka kriju dëmet të jashtëzakonshme në teritorin e njësisë administrative Gurizi. Dëmet janë po llogaritshme, sidomos edhe në periudhën e cila ka ra, e cila përkon me hedhjen e perimeve, me vendosjen e perimeve në fush, në lulzimin e vreshtave, në pemtore, në ulli, ndomja shjezë fushim. Deri tani janë 350 hektarë të mbjellura të dëmtuara. Deri tani evidentohen rreth 350 hektarë me të mjella, ku kryesisht janë perime të fushës me të cilët jetojnë, perime dhe kultura bujqësore me të cilat jetojnë banorët e kësaj zone. Ka dëmtu kulturat bujqësore në Vukatan, në Kuç, në Rrenc, në Gurin e Zi, edhe në disa fshatat tjera të po kësaj njësi administrative. Damet janë, si shtasht edhe ma sipër, janë të tepër të mëlla në perimet e fushës, në Duhan, që është një zonë që njifet për kultivimin e duhanit, në pemë frutore, në ullishte dhe në vreshta. Për dëmet foli dhe një nga banorët e zonës. Pa shihni një veti do të rejtë dëllim tokë, kja është fatkesi natyrore, nuk ka gjë dorë shteti, pa shteti në është ta mund në amyllin gojë në ne, si fshatarë mund të tojnë siguraje token, pa paguj taks toket, paguj taks shpijet, paguj taks trullit, tapi nuk kena të bëmë çysh me partitë punës, paguja ta na shtetit, të shti shteti fije ta shofin edhe këtë punë ta vendorin në zemër. Tokë do kam pastan 3 dylym. Jan 3 dylym e 70 metra tokë. Kam edhe atje si thojmë na nga anas brek drinit janë edhe 8 dylym e 200 metra kallamaç. Sa ka fillu ka dal. Mu vetëm një tumë nga bota 800 mijë lekë dam. Me ekspertë me çat dun ti bin. Se ka bën me dijes do bëj një evidentim dhe i bën thirrje qeverisë për mbështetjen ndaj banorëve.